que është Lazari. Lazari është budala i fshatit. Ka qef të luaj sha. Losor, e? Dhe të vrasi miza. Por Lazari nuk ka qenë gjithmonë kështu. Dikur ai ishte më i zgjuar i fshatit. I vetmi me shkollë të mesme. Deri sa e goditi gomari dhe e lasi të goditur. Një ditë, teksa po kulloste dhëndë dhe po vriste miza, Lazari shikon një femër që po lajte lumi aty pranë. Seç ndjeu një dhimbje poshtë kërthizës. Baba Selim, tha Lazari. Vajza e dëgjoj dhe ktheu kokën. Hello, i tha vajza. Majonez, ja ktheu Lazari. Ishte vetë një fjale huaj që dinte. A i busqeshi dhe shkulli një luledele. Ja tregoj vajzës dhe e kolofiti. Vajza qeshi, u afrua dhe e puthi. Lazari u prish dhe ndezi një cigare. Të nesërmen, ndërkohë që Lazari po ju tregonte deleve atë që i ndodhi një ditë më parë, turistja angleze u shfaq sërish. I like you, i tha ajo. Majonez, i tha Lazari, dhe qeshi. Vajza ju hoth në krah dhe bën dashuri si të marë për rreth 8 sekonda. Mbas 9 muajsh, ndërkohë që Lazari po loste me viçin, i vjen një letër nga Londra. Në të vajza i shpjegonte që ai ishte bërë baba dhe automatikisht është bërë dhe anglez. Papritur, Lazari nuk ishte më budalla i fshatit, por Thomas Shelby i Labëris. Shau gjithë gjën e gjallë nga ropt dhe iku në Angli.